Partia Demokratike dhe aleatët e saj do të zhvillojnë një protest kombëtare ditën e njëjtë, më 11 kororik, përpara kryeministrisë në orën 20. Në Durrës, qendrën e dytë më të rëndësishme në vend pas Tiranës zyrtare, ka nisur puna për përfshirjen e sa më shumë qytetarëve në të. Deputetët e djathtë Oert Bylybashi, Flamur Noka, Gazmend Bardhi, së bashku me drejtues të strukturave të djathta në Durrës, kanë dalë në teren në qytetin bregdetar. Paraditën e së martës ata shpërndan flet palosje dhe informuan nga afër qytetarët dursak rreth kësaj proteste dhe rëndësisë që ajo ka për vendin. Deputetët dhe drejtuesit e degës lokale të shoqëruar nga anëtarët e strukturave blu në këtë qytet takuan drejtues biznese të vegjël dhe qytetarë të rastit. Protesta e opozitës është njoftuar prej disa javësh dhe ka nisur me njëherë përgatitjet pasi ish kryeministri Sali Berisha mori zyrtarisht vulën e Partisë Demokratike. Më 11 qershor, Partia Demokratike zyrtarisht drejtohet nga Berisha pasi gjykata e apelit ja hoqi Lulsi Bashës logon e PD-s, duke mos e legjitimuar si pal në procesin gjyqësor që përplasi në dyer të gjykatave dy kuvendet kombëtare të demokratëve 11 dhjetorin dhe 18 dhjetorin 2021. Apeli la në fuqi vendimin e agron zhukrit që njohu të ligjshëm ndryshimet statutore të kuvendit të Berishës. Moto e protestës e 11 korikut është së bashku në betej, kundër varfërisë dhe korrupsionit që ka përfshirë disa zyrtarë pranë qeverisë, të përfunduar në pranga, pritet që kjo protestë të ketë mbështetje të gjerë.